Mirë më shikues të emisionit Këshia Show, mirë se erdhët në një emision tuaj dhe të unën Këshia Show. Faleminderit publikut që i kemi prezant çdo javë në sallë, dorëtokitje për veti. Faleminderit edhe atyre që mësojnë realizimin e këtij emisioni dhe na sjellin çdo javë këtu. Faleminderit sponsorëve tonë, është Baci Tower që po ndërton kullat binjoke në qendër të Ferizojit, kullat më të sigurta në Kosovë që po i ndërton Dakon Invest. Faleminderit shumë. Përndryshe, sonte do të prezantojmë planin C të banimit nga Dakon Invest Baci Tower. Dakon Investment po e ndërton kompleksin më të lartë pra si thashë më herë në qendër të Ferizojit. Ndërtesë moderne me kushte të jashtëzakonshme për jetesë të sigurt. Cilësia e garantuar nga provoja shumëveçore zhvilluar në shtetet evropiane. Qendra tregtare në kuadër të objektit ju lëson jetën tuaj në kompleksin Baci Tower që po ndërtohet në Ferizaj. Materiale të qëndrueshme, eficiente dhe afaqjate të cilat mësojnë që ju të jetoni lashtë dhe të sigurt. Kamera sigurie në çdo objekt, të cilat vëzhgojnë 24/7 nga stafi kompetent i sigurisë së kompleksit. Përndryshe ju që doni me ble banesë, shkoni te Baci Tower në Ferizaj apo lajmëroni në numrat tonë të telefonit poshtë ekranit edhe në veçfaqen tonë www.dakon.com. Faleminderit shumë, dorëtokitje për këtë sponsor. Sponsori tjetër i juni është kompania www.nalletagechallenge.com. Nëse dëshironi të jeni të pavarur në financat tuaja dhe të jeni shef i vetes tuaj e mos të punoni për dikon tjetër 24/7 në ditë, por të jeni të lirë të punoni nga çdo vend i botës, dhe nëse dëshironi që cilësin e suksesit në punën tuaj ta keni, ju lutem lajmëroni edhe ju në rondin e radhës në sfidën që zgjat 90 ditë. Lajmëroni më njëherë në faqen www.nalletagechallenge.com. Për këtë sukses ju garanton pronari shqiptar Berva Jolli me programin më të mirë në treg dhe më të madh në tregun botror. Dhe ju bëjmë di që nga kjo foqe ka ndohë shumë milioner në butë. Duar të kiti edhe për këtë sponsor. Cile orgesi metal që bën dyrë të jashme për rëburët tue dhe gjendët në Ferizaj. Faleminderit shumë dhe orgesi. Duar të kiti, sigurisht. Sot dhe s'kena pos nevoj për nëzemi në studia, sepse kemi vërtit një tim të nëzit. Do të lasmi për harmonin dërfetare, por edhe për keshkuptimet si në fejnë islame, por në konfesionet tjera fetare. Për me diskutu lidhën për këtë temë, sonte kam tëftuar shumë musafir dhe të gjithë janë special. Shkojmë me musafirin e parë për sonte, është një islamologe dhe një edhe për psikologe, me neve sonte është zonja Iqbale Uduti, e mi prismi me dorë të gjitje. Hajde zonjë! Na shta më fuaj për dure. Faleminderit. Sa herë mi dhavi shtrekishta. Herën e parë 4, po, faleminderit shumë. Musafiri dytë për sonte, është ekskluziv, vjen nga Gjermania. Është një sheh që i takon tarikatit Kaderi dhe Rufai, me neve sonte është jetën Krasniqi apo Lili Shejo, e ftojmë me dorë të gjitje. Jeton, faleminderit shumë që jeni. Faleminderit. Musafiri tjetër për sonte po ashtu është një musafir shumë special. Ai është famulltar në kishën e Ferizojit, por është edhe përgjegjës për dialog ndërfetar në Peshvin, Prishtinë, Prizren. Me neve sonte është Don Mikel Cupi, e ftojmë me dorë të gjitje. Faleminderit shumë. Si dhe musafiri tjetër për sonte është një huaj po shumë special, është imam në xhamin e Koshorës në Ferizaj, me neve sonte është Ilmer Xhipi, me dorë të gjitje prit. Të ndërruj, faleminderit shumë të jo. U gjithë këtu ma dhonë dërën zërë të të. Faleminderit shumë që keni orë, ma keni mu shtë të. Ma shumë musafir se publik. Publiki nuk është i kufizum vetëm. Jo, jo, dhe. Nëse më lejoni sonte, unë ju falenderoj shumë që keni ardhur. E kisha filluar me Lil Shejon se na shtosh Majriu, por ka ardhur prej Gjermanisë ekskluzivisht për neve edhe ka ardhur më na ndëru. Faleminderit shumë Lil që ke gjetë kohën dhe mundësinë dje ka ardhur prej aeroportit direkt në misionin Kuçi Jashu. Edhe na ju njoftojmë juve shumë me respektin e juve, ju falenderoj shumë. E falenderoj të gjithë kombin dhe popullin Kosovën për atë arsye që më ardhur dhe për ata keq kuptime shka janë edhe shka kom dëgjuar. Pse, qëfar keq kuptime këtë gjohë? Keq kuptime në rast në sufizmit edhe në rastmin motra Iqbala, kom shumë derë, kom respekte shumë të malë për ta. Raste për shemull bas martesës. Ta shumë e kisha jo pyetje, po një mundësi basi është martesa e lium, si e thot Iqbalja motra janë, unë këmë po dëshirë më jabo sot një kërkes dhe në fe islami martesën. Qysh martesën, së për të këptaj? Martesën në fe në islami, se kjo e ligjikon si munëm mu martu me kontratë. Kurse kontrata për shemë martesës është në fe obligim familjarisht.
E ti shka përta me thonë me to, se s'pët kuptojnë. Martesën, a ka mundësi më qunë në komë? Po. A ka mundësi me në lidzu të shka? Vajde, të da. Ki pas kja orë e pregatit për ati jetë. Ka për që të punë kja orë dhe? Dhe me thonë kjësoj ti i të bollës për thua? Jo, më rëndë si kështu të basë kuptimeve, si... He, të është e kalëzën që e vikë jo. Motra Iqbalja, që shë ka transmitu edhe, e ka prun aspektin si martesa bohet basë gërbëqave. Kjo ka thonë për gërbet, për del njerën gërbet, mune me bërë një kontratë basë martesës. Edhe martesa lijohet në fene islame me 4 dëshmi. E kjo kontrat ke për Iqbalën tash. Motra Iqbalën mune tash me na debatu, jësë me na deklaru. Po pjau për fjallën, zërën si Iqbalën, pra? Njëherë, faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe për ti, shumë që ke orë. Edhe një, kërkoj falje shumë. A ka mundësi? Se? Kom pru dishka një lorat për Gjermanis, për respektin, për zojen Iqbalën. Të të gjitje, faleminderit. Njëherë e burë në këndrodhë dhe të ratava që këndrodhë. Ti si edhe që këndrodhë në burë njëherë. Por, rëda zënja i këbole, falimdiri shumë që ke orë. Për shëndetje të nderuar miqë, ju shikues, unë kam ardhur këtu në këtë emision, për tematikën si që e tha edhe zotri Sadriu, që ka të bëjmë me harmonin ndërfetare, martesat apo bashkjetesat, unë nuk asë që dua të flasë, sepse e kam, jam youtubere, kam kanalin tim i Iqbalë. A kam mësimë ndërbërit i shka se këta shëlletja shumë prejkë me ty, si të mësë për emisioni temë. Dhe më ka posë she Bedrija Smanulla, prej tarikotit Kaderi, ka thonë që aja nuk i diku i ka po këtë martesa, zdoja ka një Iran aku, edhe du mund shtetin të nuk leju, ta e shumë prek me ty. Po ashtu o që Fadil Mustiu ka thonë që ju e keni të leju me realisht shpit publike. As që dua të flasë për këto gjanët, sepse kam kanalin tim edhe unë jam studiues e islamologe dhe kam sqaru shumë bukur këtë punën. Po pse këta janë prek me ty? Qush është, nuk janë prek me ofër me këta. Jo, gjithë kush janë prek që nuk e kanë kuptu, nuk dojnë ta pranojnë, si që është legjitime në Kur'an, në Shëriat, po normal është drejt e gjithë kujve mos me kuptu Kur'anin, sepse Kurani është libër hynor, edhe është ligji Zotit i pandryshueshëm, së mund të ndryshoj askush, po këto skenat janë shumë palidhje, si do mos po mjen keq për një sheh, nuk e prita këta. I mirë po unë kom marë për një tematik tjetër, me ka që kisha pas, kush është një interesum për martesat, bashkjetesat që janë të liqme në Kosovën ndëqin në kanalin. Absolutisht, në sonde do të lasmi për keshkuptimet e fenë islame dhe harmonin. Pytja por kështë e mencen, si cili për juve ngoni për fejtë juve dhe për sekte, se kjo fejë është maj mirë apo ajo është maj mirë. Pse ka të shumë për ngoni rrët fejës për mi bin njerëzit, mi këthy në fejë të vërtet, kur të vërtetën e divet të mëzuti, vë Kurani është ligjë, Biblia është ligjë, hynor, edhe e jonja e predikusve është të qërtojmë edhe të këshilojmë. Absolutisht. E Zotit është kënd dëshiron, a i e u dhëzën në rukë të drejtë. Ndërka që ne, si bit e Ademit, ne jemi vëllëzër edhe motra me zveti, dhe jemi ose vla, ju kam juve nga besimi, që kemi besimin e njët, islam, ose me zotrion jam vla nga kryimi, pra që jemi kryesa njëri. Pra ndaj kjo është mbi të gjitha, ma me vlerë për të gjithë njerëzim, sepse islami, feja ka një dimenzion të gjërë, që i konsolidon të gjitha besimet, bindjet, sektet e tjera. Kuq, qëfar me ndër një për këtë gjonë që e tha zënja Iqbalë dhe mëmë, pse e vrapone ju kleje këtë fetar gjithë si cili ta bind popullin që është feje vërtet kur të vërtetën e diveç zuti? Së pare le ta diskutojmë vërtësina asaj që po thua, se
se nuk është e vërtet që ne përpiqemi të bindim tjerët. Në detyrën e imamit, detyra një imami është që të shërbej xhamatit të vetë për nevojat fetare që kanë ata. Po, po. Kjo është misioni, kryesori. Po, po, ju shpesh herë thoni që feja islame domthonë është më e vërteta. E, kjo pastaj është e vërtet dhe është si pas bindjes son, e që ne në një emision të karakterit këtiv më kemi mësit që ta... Po në pika qkurta, a më shmëra e spikur të mund, a është feja islame e vërtet? Është e vërtet pa tjeta. Po, a e din të vërtet në zote, apo e din ju, me që është e vërtet? E di zote dhe u a ka shfaqur të dërguarve, duke përfshirë edhe dërguarin e fundit, Muhammedin Alayhi Salatu Wassalam, të cilët dhe është zbritur libri i fundit që është i vlefshëm për gjithë njerëzit dhe për gjithë akora deri në ditën e gjykimit. Okay. Don Mikel? Po, në mendoj se është një lloj infektimi i nështë a konceptit politik që edhe trajtor nështë a bashkësitë fetare apo më një mënyrë dhe stigmatizohë në këtë mënyrë. Mendoj se ne kena shumë gjanat përbashta si besime monoteiste, u cek ma herët se jemi burimin e kemi të njëjtë, por jemi edhe nga ona feje se bite Abrahamit apo Ibrahimit që lidhen besimit monoteiste këtu dhe në kuadrë saj kena shumë gjanat përbashta dhe unë mendoj që sa ma njëriu besimtar që bindet e vete a i kanë zotin a i duhet jetë i mirë dhe i frytë shumë i kanë shumë edhe për njerëzit ona nuk besoj që është mision një fejes më shkun spekulime absolutisht por duhet që të rezatojmë ne i thrasim njerëzit që ta duhem një tjetërin që zotit jenë venin e parë në kuptimin që most një ideal lejthitës most zen venin e ti qka është primare dhe dyta dhe me thonë është koncept nuk mund të duash zotin e qelë nëse je i pa drejt në i tafër me tonë kush do që uftaj unë mendoj që feja ka një rëndësi por nëse ajo përdore të nështë si një medikament që e merë për një terapi që e përdore për një smundi tjetër e mund të ketë atëre edhe pasoja ndikime ansore që mund tjetë edhe dëmshme. Pra, mendoj që si koncept bazë duhet jetë besimi jurë në atë kuptimin që të shkojmë, propagojmë janë në feja po tjetërën, por ne mund zotit i duham njerëzit. Dhe unë mendoj që kjo është obligim i gjdo fetarit, ma dje ne imi duhet të kuptojmë se imi njerë që jetojnë në më një horizont, më një jemi të kufizum edhe me ku, edhe me fizik, e me shumë qka, ashtu pra edhe me shumë gjana që është një keq interpretim që ne të trajtojmë vetën si avokat zotit, apo nëse zotit ka mbojt mbet që të mbrojmë ne, atëre të është një zotim jërë dhe adim nuk di, a kështë mujtë mi pas ato ndjenja si fetarë që ti besoj një zotit nëse duhet që unë të mbroj. Sigurisht se ajo qka është kryesore ne duhet përnojmë që njerëzit të vedisohen se ka një prejave, se të kush kujdeset për ta, edhe të përnojët për të miren e tyne që të shkojmë në rrugë në takimet e vërteta atëre do të shojmë një ditë kur të almi, kur të lirohemi prej gjitha këtë në kufizimeve do të shojmë vërtetën atëre që fare është. Po, Lili, jemi me fatë, se besimtarë dhe më dhe nësitë mos besimit më në të jise të regojnë se Zotin është i dashën e krijesave të vetë, edhe në mendoj që duhet jetë bërthama edhe raporteve, edhe ndërfetare edhe ndërnjërzore këtu. Po, falimdej shumë. Lili, se të smërri rati edhe dhe më fillim sirë dhe e sulmuve zënë një këbole, për ti ke orë, ja bish pak, si ti ke orë dhe më në për të kesh kuptime, se ju shëllirë dhe më një kopë me mu realisht që i kumbonë në pytje për këtë kuptime dhe më që kanë duhet të kjo pëse i shkëm një drita dhe më thonë të vëtanë, pëse i dërëzoni dhe më kuletën shiju të kësisane dhe më ti ti e prejkë realisht edhe ke orë sonte me tregu që si janë të vërteta realisht jo a i shkëm një drita ta, është të vërtet nuk e vërtet, kjo sufizmi nuk e ka këtë ndë ka dalë të skine ojmo prejkë buru në pëtë ves kjo pashyri e sufizmi është në shka ndryshe fjalla drita për monala e nuk nalet fjalla për më qu kuleta dhe nusja të shehu nuk qohet
Fjala sheh është shpirtnor. Fjala hoxh është trupnor. Jënë dy rrugë, po dy rrugë e majnë një rrugë. Dhe më thonë temeli edhe është ehli sunnave gjema, dhe më thonë sunneti i profetit. Shëriati pa tarikat nuk ka, tarikat pa hakikat nuk bon, dhe marifeti është qysi i shëriatit. E kurse fjala sufie është shpirtnor. Po pse shpesh shumë xhollor kanë thonë se domethën sufizmi bashkëkohor që sot ju pretendon që është i ndërtuar mbi bidatet realisht. Dhe nëse i hikni bidatet prej sufizmit, atëherë realisht sufizmi juaj që sot është bashkëkohor domon rënohet. Nuk ekziston asgjë tjetër. Tash fjala bidat, çish më të kuptuar, se fjala bidat tash ju thuni bidat është më marr semat prej feve tjera, po ju thuni risit, po po ju në shembull ju thuni te vorrë ku shkojmë. Ju thuni e dhezim qirin. Po tash fjala bidat në këtë fjalim, kofsi na shkojmë të kuburi, si shkojmë për shemën qabe, jesë shkojmë me dinit të Rasullullahu sallallahu alaihi sallam, na bojmë dua për atë shpirt. Po pse si një vorët për shemën, qka të epi dhe i kërë? Jo, nuk i cilët për kush vorët, bojmë dua për atë shpirt. Sa i shpirt ka bojë hizmet në këtë... Në këtë pa ka mësi më të dimu i vdekur i lel? Jo, i vdekur nuk një man. I gjallit një man. Po pse shpeshari këmë të gjuhë për shamë dhe gjëllarë të thonë që për shamë rruga e drejtë dhe e vërtetë është islamin, ndërsa këto tjera janë rrugica. Pse e përinë na për rrugica të e posë rrugën e drejtë? Fjala rrugica që është me koptu? Rrugica janë rrugë të vogla, rruga e drejtë, rruga e presurë është islamin. Na të gjithë dhe njekim, Rasulullah sallallahu alaihi sallam. Ti folesh? Po i fali 5 vakte namaz. Ke shku në qabe? Po kom shku në qabe 3 herë. E qysh shebur? Po shehi Rasulullah u kon. Ne marë mësimin e marë për Rasulullah. Po fjala shehë, qka do të thotë? Sus i shpirtit. Sus i shpirtit, e hoq? Sus i trupit. I fest, i temelit. Dhe ne këbolla pajtuash me këto që përdojnë? Shiko, çdo religion e ka bazën temelin të religionet e abrahimike, të Ibrahimit. Monoteiste, po. Aleiste, no. Monoteiste. Absolutisht. Edhe çdo njëri religion ka pas për qëllim që të i kontribuojë, të jap kontributin e vet në zhvillimin e njerëzillëkut, humanizmit. Sigurisht, po. Tani, religionet me kalimin e kohës kanë kalu shumë etapat mdhaja dhe gjithmonë kanë pas nevoj për një udhërëfyës. Po t'i kishë kriju Zoti edhe vetëm dy persona në këtë botë, pa tjetër që njërin, si që bëri Ademin, kishtë me boni të dërguar të Zoti. Prandaj, religionet nuk ka ky është maj miri, apo ky është maj vërteti, aja është i pa vërtetë. Religioni si religion është rrugë për të arritur tek dashuria hynore, sepse pa dashurin hynore, ne nuk kishim ditë edhe të duam njëri tjetrin për të kriju një jetë humane. Prandaj, normal që gjatë etapave të ndryshme, për shembull Jezu Krishti, Isa a.s. e ka lënë një shoqëri në një gjendje shumë të mirë, por sociale, si me moral, si me besim, bindje. Mirë po, ka kalu një etapë shumë e gjatë 650 viteve deri te profeti Muhammed. Kështu që prap o desh të dërgohej edhe një religion i njëjtë, sepse vetë fjala islam është në gjuhën arabe, nuk është në gjuhën tonë shqipe. Absolutisht. As musliman nuk është në gjuhën tonë shqipe. Absolutisht. Prandaj, nëse i kthehemi fjalës islam që përmendet, përkthehet në librat, përkthimet e Kuranit shqip gabimisht për mendimin tim, sepse e kemi privatizu islamin, fen, edhe themi sot e për sosa fen tuaj dhe feja juaj është islami. Jo, feja juaj është paqe, peace, apo ku ta di unë, po, si dhe në gjuhët të tjera. Prandaj, të gjitha fet qëllimin kryesor e kanë pas paqen në njerëz. Po i themi fjales, Ibrahimi tha, unë nuk jam as i ebrej, as i krishter, po unë jam musliman. Ibrahimi a.s. gana u bo musliman. Ta shikojmë qka do me thonë fjala musliman.
Selame, jesni mu, kemi edhe gjuhtarin. Po, absolutisht, si dhe mirë gjumë. I cili vjer i nënshtruar, po më tregoni cili besimtari krishter nuk është i nënshtruar Zoti. Që du me thonë, që se e unifikojmë, e bashkojmë edhe Jezu Krishti, Isa a.s. edhe veti ma Mehdiu, kanë me ardhë për me për me unifiku, për me bo një fe. Dhe të gjithë janë të nështruar, sigurisht. Një fe është feja e paqës, qoftë e Krishtit, qoftë e Muhamedit, qoftë e filanit e fistekit. Zoti i ka dërgu të dërguarit që neve të nashërbejnë. E pastaj, ata as nuk kanë pas forcën, profetët gjithmonë, të çdo njëri profet, nëse zgabojmë ndihmoni, gjithmonë kanë qenë ata të cilët janë brengos për çështjen e popullit. Zoti i ka thënë, po ju pse brengoseni? Është në dorën time. Ju jeni vetëm qortues dhe këshillues. Prandaj nuk ja vlen ne si shqiptar, sidomos me pas kësht kuptime, a? Me qenë, mos me pas harmoni. Se na me këtë toleranca fetare jemi të njohur në botë. Po kjo tolerancë në një farë mënyre është bo vetëm si një si me thonë, manifestim me fjalë, nga ana tjetër, qoftë në përjetet sociale, qoftë në jetën e përditshme, ne grindemi me zveti pa pikë nevoje, duke ditur se Zoti në Kur'an na thot, ja beni Ademe, o bita Ademin, unë priftin e kam, e kam vla, nga krijimi, ndërka që hoxhën e kam edhe shehun, vla nga besimi im. Po, absolutisht. Epse janë këto rugica të sendet, ajo është kret tjetër muhabet. Po, vishë më stasë gjasë mi shumë, po, që tjetër hapsile t'ime. A pa i tu është shkurtimisht tu është me ato që i tha se ti je një si mirë dhe gjusë arabe dhe gjusë shqipe. Ajo tha shumë me disa... A pa i tu është me fjallën muslimana dhe me fjallën islam? Me disa, sigurisht, nuk pajtuhem. Ku konkretisht? Nuk qëndrojnë. Interpretimi gjuhësor që aty ku Allah i madhruar në Kur'an thot o raditu lekomul islame dina dhe jam i kënaqur për ju ta keni islamin si fe, me fjallën islam aty është për qëllim kuptimi terminologjik, do thot kuptimi i islamit. Pa? Është ka që vërtejt pastaj që islam do thot paqe dhe do thot në nështrem. Por qëllimi i asaj pjese të Kur'anit, pra asaj fjallë është qëllimi terminologjik, pra i islamit. Pra për qëllim është islami dhe ju dorëzimi, po përfshihet aty kuptimi i nga ka rrjedh, pra kuptimi etimologjik. Por qëllimi është ai terminologjik, pra se islam ka dalë prej aty. Pra nuk pajtohet se nuk është islami metafizik. Meta nuk njef as fizikën, as vendin, as kujo. Çdo kund në botë ke islami nuk është i arabëve, nuk është i gjuhës arabëve. Po di, nëse jemi në të njëjtat val frekuenca diskutimit, unë vetëm ndërhyra që aty me islam është fjala për islamin. Ashtu si që kemi dhe në hadith e dërguarit alayhis salam që është pyetur me islam, do të qa është islami. Por qëllimi është terminologjik, aj që ne njojmë sot me kuptimin e islamit. Pastaj islam vërtet që ka kuptimin e paqës, nështrimit, aja pjesa... Kurimi të keq kuptimi, shkurtimisht, dhe ishtë adhë një pytje për, a pajtojnë me sofizmin bashkohor, jo? Po, nuk qëndrën si term kë sofizmi bashkohor. Po, me sofizmin e sa të burë. Të jetë sofi, apo të pretendoj se i përket një shkolle për i shkollave të sakta që janë të pranuara për i ehlusur në vëllë gjema të sofizmit nuk ka gjithë keqe. Pra që tjetë sufi i vërtej, tjetë sufi, atër varët prej personit në person, se sa aji u përmbat regullave të fërgjeshme. Pa mendon që të më thonë pasje... Nuk mund tjetë gjukimi i përgjeshëm. Pa mendon që një pytje, a mendon që du të ndohet pa tjetër pasje islame prej pasjes tarikatë? Jo, nuk ka nevojë ndohet. Nuk ka nevojë ndohet. Me që përthonë është e një të gjohet... Qëta ta që i thonë vetës musliman dhe që pretendojnë që kulturalisht janë t
të besimit islam, ata do të jenë në nënbashkësinë islame. Po ju keni punuar edhe jeni imam realisht edhe keni punuar një kohë edhe edhe mbrana për mbrana bashkësisë islame. Mendoni që është një farfajturi kryesor apo ndoshta ju kryesor, po ka pak faj bashkësia islame në organizimin, po mënoj fetar mbrana për mbrana vendit. Këta e lidhë me faktin edhe në organizimin e sekteve të ndryshme të, të fejtë islame. Mendoj që e bërë një farë loj përgjithsia apo foj bashkësia islame në këtë? Në cilin kuptim është? Po për shambull të dëvonë që ndarën e sekteve, ndarën e bashkësive, tarikatëve e tjerë. Përfaqësimin. Ato tarikatët identifikohen dhe mund të regjistrohen për brenda bashkësia islame. Nuk do të preferonin që ato të ishin jashtë Pa kom të gjush pesher, hoq, kom të gjush pesher të thonë, ka shumë sekte në Kosovë, ka shumë sekte në Shqipëri, në Maqedoni, apo të thonë Selefi, më thonë, thash, a i bord fojnë, a i ka fojnë, realisht, bashkia islame për këtu, a ka përgjësi për këtu, për të gjona, që nuk e ka bërë organizimin e mirë. Nëse merë në kuptimin e angazhimit, angazhimit dhe organizimit është e një të gjona. Mund mos që bërë ajo gjëja e duhur, apo e pluta. Por ne si musliman që jemi ehlu sunne wal gjema, ne do të dënim që gjitha bashkësit e tarikateve të jenë nën bashkësin islame. Pra staj këta mund të regulohen brenda bashkësit islame si tarikate apo si fraksionit të ndryshme. A ko faj bashkësia islame, shkurt pu ju? A bord faj për këtë gjohë? Po faj tash nuk po di se fjala faj është a bon përgjësi bur që e pe ekmi faj përgjësi e bardh dhe do ta kry aja nuk është diçka që kam barua pa pe kryt mi e regull te regullimi i bashkë islame unë mendoj që do t'i përfshi të gjitha ata që e quajnë veten musliman pastaj ata nëse kanë janë të grupuar në grupime ndryshme ata regjistrohen si fraksionet veçanta. Kjo do të ishte ideale, ata nuk e kanë sigurisht detyrim. Po kjo do të ishte për shkak të unitetit. Nuk është sepse bashkësia islame për momentin, pasi që qeveria e Kosovës para 2 vite, unë vetëm merr më shumë nuk flas në emër të bashkisë islame, unë po flas absolutisht e merr gjithë si imam apo ja. Unë mund të mëshkoj se para 2 muaj qeveria e Kosovës e kanë pru ligjin për krijimin e komuniteteve. Kjo ka qenë para 3-4 viteve, u duke 500 nënshkrime, po përshka komunitetit ebrei e kanë zbrit në 50 nënshkrime. Dhe para 2 muaj është dhënë që është e ligjshme, çdo kush mundet me 5-50 nënshkrime me kriju një komunitet. Kjo është për arsye se mas luftës, Bashkësia Islame e Kosovës nuk e përfaqëson gjithë qytetërinë tonë, qytetarët tonë, të cilët kanë mendime ndryshe, kanë sekte, mezhebe ndryshe, sepse ju shumë mirë dini që pas luftës në Kosovë ka hyrë edhe mezhebi Hambeli, që mas shumë ti, do me thanë, janë studentat të cilët shkojnë në Meke, Medine dhe atje i marrin studimet, ndërka që ju, sa e kuptova, keni qenë student në Kairo, dhe ju shumë mirë e dini se në Kairo janë Hanefi, Shafi, edhe në troje tona në Balkan, është parapa nga konsultantët dietarët e mëdhenj se është më i përshtatshëm mezhebi Hanefi. Për mendimin tim, tash bashkësia islame nuk i përfaqëson tarikatet që moti i ka gjujt. Unë nuk flas në emër tarikateve sepse nuk e Ve shkurtimisht, se kam dalë mësafer është na pritë është palitë. Po, po, tarikatet. Ve shkurtimisht, ne gjoni, lutem se s'na dalë atë mëngjes. Okej, vetëm tash është ligji për krijimin e komuniteteve. Edhe kjo për mendimin tënd duhet me qenë në ndërrellën e shtetit, qeverisë që më mund ne më kompakt me jetu të gjitha komunitetet me lirinë e besimit, me lirinë. Okay, a jem dakord apo jo? Urdha hoç. Shkurtimisht, nuk është e vërtetë që ka hyrë mezhebi Hambeli. Gjithë imamët që po. A dhe mos bëna ti pas sa stava, po do ta saksesë. Po absolutisht, po shkurtimisht, i lutem, po. Nuk shëndran. Do të gjithë imamët dohet të përmbahen rregullave të mezhebit
hanefi. Pastaj shkollimi tyre mund të ketë qenë edhe duhet të ketë qenë sipas mëshebit të vendit ku kanë studiuar, por kur vijnë këto ata e bëjnë një nënshkrim, një deklaratë që Nëse flasim për fikun, fiku dallon shumë hanefi dhe hanbeli në xhamitë tona. Po, po mendoj që çdo imam i cili punon në xhamitë bashkisë islame të Kosovës, ai shkruan një deklaratë apo i jep zotimin se do të përmbahet rregullave të mëshebit hanefi, se kjo është edhe në statutin e bashkisë islame, kjo nuk ka ndryshuar asha të ndryshon dhe njerë. Pastaj, vetë bashkia islame dhe vetë orientimi fetar islam shpesh edhe për fetfa që nxjerrin edhe për praktikat, do të aty mëzhebet nuk i quhen që janë huaj aty. Po, edhe pse janë syni. Absolutisht, se ti jam me apsis, i kem. Çka janë mëzhebet? Dëgjoj, i kem edhe dy mysafir këtu edhe një është brapa vetë, është po, parë. Po, hera u thjen na lë që ta saksojmë tamam, sepse absolutisht, po secili ka nga 5 ose nga 10 minuta. Ne dallojnë ato janë eglisunë. Zëj po, ti kisha lut, apo ta se ti fule 30 minuta, prit ti fule shumë pak, apo ta edhe sheu edhe mbrapa ashtu na prit. Një pyetje shkurtimisht për gjithë, çe vlen për gjithë. Do më përmonë për shambull dhe zënjën i këbolle. Nëse s'ke ndërbëjë, kur jemi të keqë kuptimit realisht, se shpesh herë për përzinë edhe historinë me fi. Nëse s'ke ndërbëjë, për shambull ka mytë musliman, ka vrau musliman. A mund që u të heroju të komtarë? Shiko, numër një Skënderbeu është një figura jonë komtare. Absolutisht, unë pajtu. Dhe ajo është tregon ka vlera komtare, ka vlera tradicionale, etiko-morale. Skënderbeu është një figur heroike që në gjdo kombë du të një pa. A është heroike apo jo, nëse ka mbyt musliman? Shiko, kjo nëse ka mbyt histori, është historia e ti. Mirë po, gjdo luftra kanë strategjit e veta, gjdo shtet, gjdo etat. Shkurtime i zënjë, këpon të stavës gjosme. Është eroi im, eroi popullit ton komtar, edhe ne, muslimanët, në historin ton islame, shkoni qoftë në Anadoli, në kone po, sultanve, po, edhim, është banë masakra në mes të muslimanve. Sultan Suleiman po e di mos tin histori të lutna. Po jo, a është heroj atë se ka mbyt musliman? Po, nuk ka mbyt musliman. Nuk na vjen historia. Futeve. Ti di historinë më mirë. Jo, ti po e mangson. Nuk se kjo do më thon. Faleminderit shumë. Nëse ka mbyt musliman, un po tregoj që në historinë e Sifinit. Na ka dhënë njerëzin e gol. Jo. Sifini është tjetër. 70,000 shehida kanë rënë në mes muslimon. Absolutisht, bravo. Do Mikael, a është herojët Skënderbeu nëse ka mbyt katolik? Nëse ka vrarë në luftë katolik, a është herojët këmëtar? Na njerëzët që nuk kem zbulu ndër një vej për të keqe gjatë historijës, janë shpalë shenjtë dhe në herojmë. Skënderbeu nuk është shenjtë në aspektin fetar, por sigurisht për idealin që ka pas, ajo është një shtyllë e pazavendësueshme e historijës komtare të 2000 vjeçare, që është anëmeshve ta një pengon historia gjatë, ne i dim propagandat e 90-et, ata që nuk nga kanë dasht, kanë propagu që shqiptarë kanë një histori 80 vjeçare ose 100, ky popull e ka një histori 2000 vjeçare këto, me identitetin e vetë komtarë, dhe në këtë hark, pra, është Skënderbeu pa dyshim hero komtar, sigurisht po. Hero komtar për vizionin që ka pas, për pjekjet që ka pasën, që ka dashë në pavarësu venin e vetë, poplin e vetë, dhe kuptohet që të kam hujtë me ndodhën në gjana nështë me shëqu me optikën e sotshme, na mundemi nështë me qitë me kandarin. Shkurtimisht, dënë me kënë, nëse ka pos ras me mbyt në e katolik dhe mund gjatë luftës. Nuk identifikohemi me asni të keqen nëse ka baj. Nuk i pa marrë parasysh kush kanë. Jo të keq, ai domethënë ka pas kundërshtor, armik e ka pas për shembull një katolik ose musliman. Po, kanë ka pas afërn familjes, e gjitha që anë që e kanë tradhtu disa herë, gjithë e ka pas. Okej, nuk arsyetohet domethënë dona në asnjë mënyrë. Por kur peshohet domethënë në kontekstin historik, unë besoj se nuk e di në shqiptarin e ndershëm, po të prap
pa i harru, dhe ma, gjana që na kina pasë në gjdo luft, dhe që e ke shumë mirë, dhe i këba dhe në gjdo luft në do dhe në gjana pajisme, ne kina pasë, po, nëse i këthemi, na i dim luft të gjermonë franceze, sa kanë bërë nërvete, dhe kanë që një vese, mëse ma nërvete i kanë pasë, na nuk mund ati justifikojnë ato, por një që ka qenë një ideal kumëtar, që këtë gjumë që e flasim sëtë, sigurisht se edhe aton që ka jemi ne sot që thirme, sigurisht se do t'i shmi pak më ndryshe, mos t'kishtë qenë po, vizioni që ndresa rezistenca ti. Po, Shelir, nëse realisht gjatë luftës, Skënderbeu kam bëjtë më musliman, se shpesherë thujnë disa njerë që nuk është të rëgujem nëse kam bëjtë musliman. Po mirë, si tash ka qenë në kone Turkit, ka qenë për shemë dhe popull Turk, ka qenë vetëm popull shqiptar. Na pra të rësujtë në marë si kom, është kombion, është herojën, a? Është herojën jon, po. Hoç? Sparim leshet të kundështoj njën si po është të në pyqen. Pse? Nuk ka pyqen të kjeqe, hoç? Se kjo për emisurin tëndë mund tjetë dobishme, sepse... Për klikime. Logarit që po provokon, por si qytetar shqiptar nuk do të përprej të pyqen një ju që nëse ka vërar musliman. Skënderbeu me sa dihet për tënë, po? Me sa është treguar, ai ka qenë, po, nëse më lënë shpjegimin, ai ka qenë i pari që ka thirrur për bashkimin, për njësinë e shqiptarëve. Edhe kjo ja ka përcaktuar vendin që ka në historinë shqiptare, bile ata që kanë shkruar më shumë për ta kanë qenë musliman. Të të është në infrashi pa... Në infrosha i cili më shumë t'i ka shkuar për Për të më dhonë është heroj, të po? Tjerë, për nuk është ideja heroj, ju heroj, për ma dhe gjash përgjimin. O për thanë që aja që e bënd Veçan Skënderbeu në historinë shqiptare, është fakti... Unë e di që ka e bënd Veçan, unë nuk unë për dhe sa është herojët nëse ka mëjtë musliman për andërisë së smonë, a është herojët? A me ndonë që i ki hero këmëtar? Por, në mas pari nuk kam asë këndë hero, se hero nuk është, nuk do të akesh pa tjetër dikë hero. Unë po flasë për figurën e ti. Është figurë këmëtare, po. Pa tjetër, sepse logaritët që është i pari që ka thirur për njësin këmëtare. Kjo është thelbi ti. Edhe kjo ka bërë... Më kini nëzimu sa vetë sonë të ketë. Për lerën që kaj. Po mënyra, si po e thua ti, nëse ka vrar musliman, kjo shumë provokuse, nuk përqen që që shtërë në shtërë. Se që shme shtërë? Sepse ne duhet të kapi një për lerën. Që shme shtërë, zhërë, hajde? E shtërë në thurë, nëse Skënderbeu ka qenë i pari, që mbatë men, që ka thirur për njësin shqiptare, A e pranën që ka qenë figurë këmëtare. A në tjerarë këmë thirë më shmu skenore? Jo, për t'i përflet për harmonin fetare, kurse pytja jutë është kunder, pytja, shtërimi pytjes. Jo, në përflet për harmonin fetare dhe keqë kuptime. Në, se paske kuptu e që më falë që për të thamë temën, se më përflet për harmonin dër fetare dhe keqë kuptime dhe fenë. Si në islam me ashtu dhe në krishtere? Po, në mundohet që nuk e kam kuptuar, po kuptimi im kofizuar në këtë që Në këtë mirë, si po e shtran, e dëmëtan. A eftëm dhe më safirës prapa të rapritë është një mikë i jemi i takën besimit katolik, me neve sonë të është Bek Azif, eftëm me dërë të gjithë. A në ndjesëm të jemi. Me qëllim eftëm a Bekën se është këtë që i prekët edhe një emision paraksoj, dhe më honë me një huë që ka qenë. A në ndjesëm që i jemi dhe Bekë. A në ndjesëm që i jemi Jemi që pas këtë bashku këta profesion dhe... Ulimon! Klerej këtë fetarë. Bek, ishme të diskutu lidhen bi figurën dhe personalitetin e heroi të në komptar Gjergj Kastreut i Skënderbeu. Po. Dhe ishtem pytja ishte se a është heroi komptari yti Gjergj Kastreut i nëse tamon me shamull kam yt gjatë luftës një katolik që ka qenë dhe më thonë i Italijës ose jo vetëm shqiptar. Po, nëse ai ka vrarë katolikun e takoj edhe besimin katolik, po ai ka vrarë Për shemë unë italian, kërë rëzikon kumbin tem, a i normal është hero jemi, se e kam brojt kumbin tem shqiptorë, s'ko dalim të je, a u ki muslimon, a u shtaj shë, a po të ortodoks, të e mdozit të mi. Dhe më tonë, e kam brojt zanin e vetë.
Në më cënë është heroja me dhe ka me konë heroja. Për shumë ti si njëri se më ke thonë gjatë biseda është të private që këm posë që ke orë sonë të mi sfidu klere këtë fetor, që a i shekon ti në gjendje për këm me ndru fejë, dhe më prej katolik me dollë më bo budist, apo më bo si ikbaldi, apo më bo shea, apo më bo si hujgja. Musliman. Musliman, realisht. Në qëse e rizikoj i kombin tem, atëherë në bona me zëset musliman pa pi problemi. Bravo, jam e rritan të atërkitë. Unë së kisha më bëhe, për shemë, si të kërë besimit katolik, më bëhe italiana, apo francesa, apo amerikan. Unë du më bëhe kumbin të në traditët e mija, në politi dhe si. Si pas të ija, e kima të ofërt huëgjën, që është musliman, Ilmir e Gjepi, apo e ki një italian, dhe më thonë, Papa Benediktin e Sorshtaj. Ja, unë për të të rëgjë këtu publikisht, se unë e huëgjës, Rezepit, një thumë atë vogli nuk ja për asë një italian, asë për një amerikan. Kjo është lovë e më, jetë lovë e. Feja është për mu është një lojë partije, si si le mundot me pos njerëz ma shumë, ose me naspjegue rrugën e drejtë Zotit, po shkort kjo është lovë e më dhe jetë lovë e. Ma, sigurisht për e të ndërë të bërë. Tërës, a ki nëjë kondre replikëte? Jo, unë vesh do të ndërlidhësha të pyetja jote, sepse me pyetjen si e shtrove i bën dëm Skënderbeut. Po e thamë, këto më herët. Se nuk kolonoj të thuë që nëse ka vërë në shtimë. E thamë, më herët. Okej, dhe Mikela, pajtu është me Begën, se i takëm besimit tamë. Në më onë ka kalëzu një harmoni dhe tolerancë. Relativisht, unë mendoj që nuk ka atopika, pa ose pak janë nëse ndalmi nga koncepti i raportit tonë me Zotin, atëre do dalmi edhe ka konceptit do tjetë edhe besimi damë shumë mas pari për atë individ, edhe atëre si ti, gjeneran gjara negative edhe dhe më thonë perspektivën komtare. Sigurisht se po gjdo rrethon unë mendoj që nuk absolutikisht, do më thonë, nuk asnjëherë nuk e kam pa vetëm në një situatë që duhet sakrifikoj njënën apo tjetërën. Unë mendoj që është një kompleks pak ma jena si qenë sociale njerëzit edhe mendoj që duhet në gjitha forma, në gjitha rrethonat. U gjë apo më kishë shtrand. Po me mbledh vetë. Besimi me qenë stimulus që të jemi të frytshëm tash edhe në fillim. Nëse mësohet për një dashuri, për të afrim, për njerëzit, nëse aje do tjetë sigurisht një kontribut edhe kontar që faktikisht e bën edhe kombin ma sublim edhe ma të pasën. Po nëse jemi të prirë nga dhuna, nga pretendimet e ndryshme, aje ma së farem si një farë që mbillet në dy edhe të si tilë, kemë më kanë edhe kontari, keq edhe fetari, keq edhe njëri keq. Në format ndryshme. Kështu që nështa nuk e din këtë, nuk është një kanar që i ma dy gjona njëjtë, por gjithsesi, dhe me thonë, feja duhet tjetë në emancipimin në shpirtëror të njëriut, dhe si i tilë, atëre duhet që të reflektash mirësi, tjetë automatikisht je atëre dhe kumëtar dhe njëri që i kemi qenë i mirë i praneshëm, spaku për të mirën edhe edhe një loj kulture që... Po e që po thëtë po dhe me këpë pajtuhet me ty. Gjësëse... Se deshta me shkullet... Dhe ka shqipat, po të atregaj pra një nxarje me që e dojtë. Shkullet e me shvisi se të shiu dhe të edzu një ekbole me të përpënç. Ta kesh dorimi të nxarës se është me interes. Po, e është pytja të mund, ju përgjish pytja të talo. Shpet, se u përgjigja më herët shkurt. Kupe Danja, Jakub Ramadani, nxarja ka ndodhur në Shkudër. Kush ka qenë Jakub Ramadani për publikun? Tash e tregoj. Edhe Shkodran, edhe e vrenë që disa asker turq, tre asker turq, po e ngusi një grua të krishtere. Edhe i del për tiran shkort historis, edhe i vret ata turqit për shkak të mbrojtjet nderit të asoj grua shqiptare katolike. Edhe ndër tjera, që të regon ajo poezia populore, që ka thonë kemi Bajram e Pashk, por Shqiptarin e kemi Bashk. Ne e dim që ka thonë... E ka thonë Kupe Danja, Gjeshfishta e ka të reguar e rast. Do të ajtë që ka thonë ato është musliman. Musliman. Po, që ka thonë në atë rast, kër i ka shpëtur atë gruën e kështërë. Bravo. Shalili, a pajtu është i me Bekën? A e në gjenje ti dhe më me sakrifiku fejen për këmpë?
Tash, pyetja shtrohet kështu, të kombi o komb, fe o fe. Edhe? Tash, kuptimi është... Po, po, a pajtosh me begën, për shkak që është gjendje me sakrifiku fejen për komb. A kështë pranu ti, për shkak po katolik, ti? Për komb? Po. Tash, fjala është, besimi është, edhe kombi është diçka... Pa prekshme. Dy aspekte. Dy aspekte tas. Tash feja vjen prej Arabisë. E ka shkep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Feja islame është e ndonë. Para se marrë thoin turkin, na jemi kon katolik apo jemi kon ortodox apo jemi kon pa fe. E na ka bo turki me fe. Nuk ka vërtet. Pse? Se para turkit janë kon arabës si kanë ardhur me deva në Kosovë. Me deve kanë ardhur prej Arabisë. Edhe kanë pru fe. Zë e këbole, apaj tu është ti me mendimet e bekës? Unë mendoj se... Lije telefonit, lutna, se jena në emision. Pavarësisht nga dhe dashuria, po pavarësisht nga dashuria për kombin që keni, unë besoj se nuk duhet ti rezikoni vlerat e juaja kombëtare, fetare dhe tradicionale. Sepse feja nuk është një gjo që është qikmishe veshi edhe e heki kur ta du, kur du e veshi. Po, s'duhet me reziku bindjen tënde shpirtënore për diçka që veç është ekzistuese si kombi, si heronja tënd kombëtar, sepse mua, Zoti, nuk këm ka pyet në cilin vend me linë. Absolutisht. Prandaj, ajo fanatizmi i madh, apo mos themi ajo nacionalizmi i madh, që me dashuri të madhe ndaj diçkaje, na çon në një fanatizëm i cili nuk është edhe i natyrës, si themi, natyrës kështu të një kulture evropiane, sepse na dëshirojmë në Evropë me aderu jo me të tjera vlera, pos me vlera kombëtare dhe tradicionale dhe etiko-morale. E kur këthemi vlera etiko-morale, aty bie edhe feja. Tash neve Evropa na njef si vendi më tolerant edhe që ka përqindje më të madhe të konfeksioneve fetare që dominon feja islame dhe na i kemi tregu gjithmon një tolerancë edhe nuk kisha dëshiru jo fen ti me ndryshu se gjitha fet janë fet hynore, po, ibrahimike. Okay. Por kombi nuk është një sen që mundi përshka po. Kombit me reziku fen time. Që jemi para... Dhe ti do me thonën, në qovë se vjen, edhe në rënë peso përshemë, do me në rufejen. Po. Që do me thonën, po mu kemë bëhe me kom arab, edhe me donë Jo, feja islame mësbë... nuk ka zbrit arabve. Ja, ja. Nuk ka zbrit veç për arabve. Ja, këpë të tjetër sa. Përshemë, ta shtë ti, me torë, më dytyru me thonë, a do më nërru fejnë, a do më bo katolike me metër kom shqiptar, a do më bo ara. Cilë e kështë e pranu, prote? Kombi nuk është gjo që kom përqy une. Asë nuk e kom zgjedhë, unë kom linë për Izrael në këto toka Dardane. Po fejnë e ke përzirë, po dhe? Edhe feja imbe është kombi imë është shqiptare. Kjo nuk ndryshohet, ku do të që të shkojmë botë. Është problemi që politikanët e tonë ende nuk e kanë zgjedhë punin e plan programi nacional nasi shqiptar Bosnia për shembull Bosnia 4 milion njerëz edhe kanë plan programi nacional politikanët e ton nuk e din çka është plan programi jon nacional po. Na jemi shqiptar Maqedoni jemi shqiptar në Kosovë jemi shqiptar aty nuk kemi plan kishmi shku me plan marketingut edhe të lutëm po. Ndërkat s'ma shumë ti ke fol zënia e bolle vësi e famë të mua përparsi po, urdha bi Unë e kom ardhë për, vetëm pak i lutëm, unë kom ardhë për tematikën po e ke shpikullu marë. Harmonia. Po e shpikullu marë, zhënë e kolla, po. Humoristike të pak i lutëm. Si janë humoristike? Dhe këto, ati shkane, është shkane problem, se nësë jena të kuptua, ja pas ke njës ketë prapë, se unë dhe si të misionit për më doka. Se kë bëmi tha, edhe në fillim, tha,
në qovë se ka vrahë Skënderbeu katolik apo musliman, a është heroje? A është normal heroje, se a i ka vrahë kundështor të me, që më kanë orë me marujtë e muhe, traditën teme dhe komin teme. A i qovë se ka vrahë edhe italian, edhe francesë që më katolik, më shkëm që më feshe. Sotri edhe luftrat në Kosovë e kanë lau, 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 që se ka qenë traftar. E dyta, ti kërse dënë kombin, që është mund me deshti feje, qëfar fetare ti? Normal. Jo, që unë të ku përcil ty edhe të ku përcil në TikTok, ti duhe, unë ja kom leju e burit tem, ja kom leju me mor digro. Ajo është tjetër muhabe. Po jo, që na përformi që ajo është gjëna, atër edhe unë po darë suja. Ajo është që është tje fesë, po jo vra që, po që është tje fesë, po që unë po ta spjegoj, se po përdu shqiptore, nuk i janë të, që se jeti shqiptore, top tanë shqiptore, ty nuk ta kanë, me jetu ti me një gru tjetë edhe me një burë, adi për çka? Se atër në qovë, se ajo, e pas ka moni, edhe më përta që të përma një vëme, njash për thomë, i paske punë, kesh e paske bobe, nësë mund t'jap 2 mjerë, edhe ajte rrinas të nëmëtën, e kalojnë. Ska lidhje, mësim që të mështim tjetër, mësim të po lidhje. Vetëm dhe shtam ju thonë që nuk kombi është kombë, nuk kombë zjatë në qenë shqetare. Unë po voli për kombë, për qëra se... Po, bek, i lutëm, se tema tjera se ju është ka orë dhe këtë atërru. Unë kombë respekt. Kish me shku me platformë, marketingu të është me këtë. Se feja është i jep komplet një sistem tjetës. Jemi këtë për e të nukët të fortë marketingut, qka po të me thonë, Lill? Por në? Shkom e thonë. Që e urat në njësë marketing? Jo, në api fillimit, po dojmë ke marë me tregu di shka për fejë, disa kritika shka e në sufizem, po. Dhe të shijat, dhe të ehli suneti, ke marë me bo debate, dhe shka e në të vërteta, dhe jo shka nuk e në të vërteta. E ti, zënë e këpëllë, shka po të me thonë, Lillit, në marketingu kapt, tash thuni, çka keni më thon thuni? Jo, nuk kam çka më thon. Po porno, tash se është kamera, tash mas jo, kamera po poni kërsh, çta është tani? Jo, jo, ama porno, porno. Nuk është emisioni nivelit të lartë. Pse? Për mua unë kam. Po ti si autoriteti që na tregon nivelin. Për ato, unë as kërkoj. Mos un kap me mua, me të. Nuk e përfaqësoj, ama. Jo. Don Mikel, kalojmë te pyetja rrodhës. A ka një vit të ndarë në mes njeriu dhe Zotit në fenë krishterë? Se shpesherë për shembull kemë dëgjuar të thonë priftrinja të Jezu Krishti është Zoti, herë thonë është biri i Zotit, do të ka një vit të ndarë realisht. Vit të ndarë. Ndërmjet njeriu është edhe, po. Kuptohet se në krishterizëm shpallja që është bërë faktikisht pranohet beslidhja e vjetër, dhe besimi ynë bazohet në shpallën dhe më thonë në Bibël dhe në dëshmin e nëzënësve të Krishtit. Thonë ajo dëshmia jonë bindëse dhe shkrimet që në bërë masë pa morë parasyn shkujnë atë këshën qenë dhe të lëkve ato mund më në shërbyt dhe shka, por fundamenti i besimit të është ajo që njerëzit që kanë përjetu nga safërmi Jezusin dhe që kanë shkru për ta, që kanë jetu për ta dhe që kanë dhënë më në fund jetën për ta. Për ta, për idejen, për shpallën, për besimin që e ka shpallë. Ne jemi të vedishëm se thash ma herë që nuk jemi ata që posedojmë një dëvërtet absolute, për ashtu se nuk jemi absolut si qenja. Por e marëm si besim, si rrugë, ma të afërt, për me pa fëtyrën e Zotit. Dhe atë që më the për bindja konsistente krishtend, për arsy se është ajo që kanë është prediku edhe është jetu, edhe është vdekë për ata. Dhe më në pa dëmtu asë kanë. Ne dim se kemi të bëjmë një personalitet që kur nuk ka pas asë dhja ka pas brisë në dorë, jo armë, njëri pasor që ka shpall pashën dhe dashurin e Zotit dhe dashurin për njerëzit. Dhe mrekullit ma specifike që i ka bon Jezu Krishti, i ka bon jo në Izraelit, po i ka bon njerëzit në rrugë ku i ka taku, ku kanë qenë kategoria, shtresa ma ndjeshme, dhe onë pa dalim kush kanë qenë. Nuk i ka pas as gjakut, as të fisit, as të fes, për i cëllës ka arë si njëri, dhe kjo është ai stimulimi dhe binda që shumë njerës edhe të pranuj si humanist pa kontestime. Normal se pa
absolut pa qëllim që ta prek ndjenjat e askujt fetare, as njerëzore, me shumë respekt. Ne dim se sidomos to vite dekadat e fundit janë të bën përpjekje të mëdha për të mbrojtur vlerat universale që konsistojnë në besimet si motra të sidomos të besimet monoteiste. Po shkurtimisht domnike, pse shpeshherë referohen sikur biri Zotit, herë Zotit. Po. Jezu Krisht e ka shpall Zot, një Zot, Trinitet, do më thonë Trinitet, po. Besimet monoteiste e ka një Zot. Do thonë është ngatrrim nëse mendohet ndryshe. Kuptohet në funksionin në si Zot është një madhëri e madhe. Dhe koncepti kristian shtjellon ashtu se Zoti hy si krijus, Zoti i biri si dëftus i mirësia Zotit, dhe ashtë shpirti Zotit si shëndrus, cële e përcjell njeriu deri në momentet e fundit, deri sa. Domethënë Zoti shëndrohet në këto tri natyra? Jo, nuk shëndrohet, ai vepron. Ai vepron në tri natyra. Një Zot në tri natyra, dhe këto e besojnë si shpallje, domethënë nuk jo me një logjik njerëzor që mundemi me ka, për arsye se është një misteri madh. Kishatosh më tërpëjoni në mbytje me që jemi të tish shkurtimisht. Shpesh hartojnë muslimanët që domethënë realisht na ju pranojmë juve të gjithë profetët, ndërsa ju nuk e pranoni profetin tonë të fundit, Muhamedit alayhis salam. A mendoni që feja islame është një hap para jush në këtë drejtim? Nuk duhet ashtu të kuptohet, për arsye se edhe na Bibla është tërsi, që është besita e vjetër tërsia besimit hebrejk, që edhe na pranojnë krejtësisht besitën e pjesën e parë të Biblës. A flitet Bibël dikon për profetin Muhammed, se nëse zgaboj thonë që flitet për orden e një profetit? Jo, kishte qenë ashtu ata që e mendojnë ashtu, atër sigurisht se s'kish pas krishtenisë, me kishin pranu. Dëma nuk flitet, a, si pasur? Jo, flitet, janë disa, dhe me thonën, Jezusi si njeri me trup se ka qenë tokë, paralajmë rënë vdekin e ti, ne i kina dhe shkrimit në besitën e vjetër, profet e mdhaj që janë Izaia, Danieli, Ezekieli, Jeremia, janë ndërkatur profet mdhaj që kanë jetu në shekullën e 8 dhe 7 para erës tonë, para Krishtit, që kina citate drejt për drejt e përshkru një jetën e Jezu Krishtit që janë shumë bindës në ta. Dhe është një lloj paralajmërimi. Dhe këtu, atëre, ne shohim që vjen në realizimi atëre i këtu në premtimeve dhe flitet, dhe më thonë, për veprimin trinitar të Zotit, që është një Zotit vetëm, në veprimtari që është i tijel. Dhe lajmërot largimi ti fizik, por që do të vjen mbrojtësi, që do të runë, a i fletë për shpirtin e Zotit, që ne në të krishtend i kemi sakramentet, ku zhvillohet dhe i besojmë shpirtin e Zotit, që të vepran njetën e njerëzve, si përforcim për të jetuar njerëzishëm në Zotit dhe në i tafër. Sigurisht, po kalim të një pyjtje tjetër të kohëgja dhe ishtë me pyjtë dëmonë harmonia, dalimi harmonisë në bashkjetisë, është dhe dalimi harmonisë në doktrinë. Sepse në bashkjetis në kaloj mirë dhe kemi harmonin dërfetare me besimin krishter, katolik. Por në doktrin, me në që kemi harmonin të mirë me ta? Po, ndë më tafëm që kemi si shqiptar muslimani, kemi bashkësin katolike nga fejtë tja. Për cili është dalimi dhe më dërmet harmonis në bashkësi dhe harmonis në doktrin? Ne kemi dyjët. Edhe në doktrin jemi shumë afer, po edhe në bashkëtis. Historikisht e dëshmuar, nuk ka ndo një problem. Mundot të formimet e rejat besimtarve, po kjo më shumë përfaj të shkollës që nuk i apin edukimin e duhur, nuk i mësojnë sa duhet, edhe pastaj mundot që ndikohen nga ideologi të huja ose nuk e marrin atë sfondin kombëtar plotësisht. Po, kur jemi këtu? Kështo mund të ketë besimtar të gjitha drejtimeve. Po, hoqë, kur jemi këtu? Po, shumisa e liderve fetarë që janë gjitha konfesioneve, janë vetëdijshëm, nuk ka ndonjë rrezik pasaj. Që të kesh kuptuar ose të kesh orientuhet bashkëtisë. Kur jemi këtu tek harmonia, dhe më bashkëtisë, në doktrinë, përmenë më herët që ka ndikime prej të huje sene.
shpesher domthon përflitet gjithandej në popull që domthon ka pas domthon hoxhëllar që kanë studiu ose janë shkolluar në Rusi. Realisht a ka një shkollë për huaz në Rusi? Mund të ketë pas edhe historian. Ne nuk mund ta mohojmë në mënyrë kategorike, po nuk jo personalisht a keni studiu në Rusi? Nuk jo. Nuk ka dhëna, nuk ka dhëna që dëshmuar me shkrim. Çfarë mendoni për këtë? Edhe nuk ka pasur pse, as më tepër kur i dim, sidomos lëvizet përpara, do thotë në kryet atyre lëvizeve ka pas gjithëherë haxhallar. Për ashtu edhe me atë logjikën e thjeshtë të dijes historike që kemi për të kaluarën. Zonja Ekbola, mendon që ka shkolla? Unë kisha shtu për këtë harmonin në bashkjetes me të krishterët edhe harmonin në doktrina, në doktrina apo në fe. Çdo njëra fe, sidomos feja islame, dhe ka kulturë religjioze. Kultura religjioze të krishterët, të muslimanët, të hebrejët, është, mos themi, 100% e njëjtë, sa i përket sjelljeve. Mirë po, pastaj, kur feja merret në pas studime, po është një bindje sipërfaqësore, aty pastaj dalin ato fanatizmat, ekstremizmat, për arsye se nuk e kuptojnë në esencë fejnë se feja është sjellje e mirë. Gjerisa ky popull shqiptar ka mund me përballu gjithë ato sundime, qoftë austro-hungareze, qoftë italiane, qoftë gjermane, osmanlinjeve 500 vite, edhe derisa këta kanë mund me i përballu këto edhe me ndejt prap populli shqiptar bashkë, kjo është një miracle, një mrekulli, që këtë ka mund me sjell për mendimin tim, ndoshta jam gabim, kanë mund me sjell vetëm ajo kultura religjioze. Prandaj në bashkëtesa tek ne nuk është problem, po problem është që mos njohja e këtij sistemi religjioz në mënyrë të duhur na bjerë deri te mos durimi fetar. Por përkundër kësaj, mos durimit fetar, fal Zotit që ne jetojmë në një shtet demokratik me kushtetut laike, edhe janë ligjet të cilët i mbrojnë qytetarët tonë, të cilët bajnë cytje për vepra terroriste apo këta dhjum për mosdurim fetar, edhe prapë unë tem që na kemi me jetu, jo si tani si kemi jetu, po gjithmonë do t'jetojmë edhe ma të lumtur, sepse pritet Kosova me qenë shembul evropian, se momentalisht kemi një qeveri e cila me të vërtet të regon vlera kombëtare shqiptare. Lir, kur jemi të harmonia, me cilën fej me ndonë që jemi ma ofër, si harmoninë në bashkëtes, por edhe harmoninë në doktrinë në fej? Harmonia me fejnë islame, po ashtu dhe katolike, po dhe shijet se është një rrugë, po shka në ndonë tash. Rruga ma e parë është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, është profeti Muhammed, mas profetit vinë hasabet. Po e tash që aty him pak rruga si ndahet, për shemu Abu Bekri, Umeri, Usmani dhe Alia. Tash shijet e praktikojnë Alin, Ehlibejt, dhe dumët imam, dumët piram. Që zonja Ekbola, apo zonja Ekbola? Ju nuk e përfasoj as shizmin, as shijat. Okay, jam vetëm një muslimane që nuk kam sekt, as nuk kam mezheb, kam njohurit, kam shumë respekt për sunit, edhe për shijat, njohurit e mija janë shumë. Po falim të rezën e këtë, lirë, po? Zdi për cilat shijat në Kosovë nuk ka shijat. Okay, po edhe? Shijat nuk ka, ama tarikat. Po, se këtë vojë, Lili, shkërte me të vetë, po? Edhe, dhe me thonë... Minë që spikohet që s'ka. Edhe sufizmi. Tash na të gjithë e bashkojmë një rrugë. Që rruga është të profeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Në më thonë, në qatë rrugë e majmë, po me nda, në ndanë për shemu, na imë sufi, edhe tash sufizmi e praktikon Ehlibejtin. Po edhe sunit e respektojnë edhe praktikojnë Ehlibejtin, po ma shumë e respektojnë edhe e praktikojnë shijat edhe sufit. Sufit.
pa mor për asysh që janë suni. Po. Sufit shumica janë suni. Po, edhe e praktikojnë, domethënë, ehlibeti. Po. Tash fjala ehlibet, familja pastër, familja ndershëm. Familja profetit. Familja xhenet. Edhe pse jurisprudenta shariati është sipas mezhebit hanefi, sepse tarikatet. Le motrën do të fol, le motrën, le, ka fol shumë mirë. Qëtë... Po, okay, ani çit masi jem te ti, motra foli më herët. A ka shkollë për she? Po, mar. Se për hoqë na e dim që ka shkollë për edhe për she ka shkollë. Qysh kryet shkolla, ku kryet? Po kryet si ku se ka kryet për shemull Azreti Piri Abdul Kadri në Bagdad, se mas du më të imam vëbin, du më të piron. Fjalla piron dhe më thonë princi se fjalla njëri mirim, Veliullah. Ta shehi e marë pësimin për shehit, po shkollë në shkollë. Edhe është e lert ka mësim si hoxhallar. Po, a do të bëj? Unë e thash edhe para se më fol. Shehi është shpirtënor, hoxha është trupnor. Po, po, a do të më pas patjetër për një keramet apo një mrekulli nëse je sheh? Po, ai vjen me kohë. Për shembull të shpimet që bën ose. Ja, ajo vjen me kohë. Për shembull fjala se i ki pyetë dha ta vllaznit para se më kohën për shembull për zarfe, jo struja të Mona Aleksisani, këta janë për mua këta fjalë për paganta. Po, a? Se fjala sufi është shpirtënor. Zarfi është një keramet se ka lut Pir Ahmed Rifai, këtë Allahu sirrëhu. O ku një pir edhe o ku një princ. O ku një ngritëm për Zotit. E tash kufsin tarikat, kader i jesë Rufai, jenë në aspektin e Rufaive, e mërë edhe lunë zarfin, si ku se e lunë për shemën në ditën e Sultan Mevruzit, jesë në ditën e Muharremit. Po tash, pse me lujt në ditën e Sultan Mevruzit dhe pse me lujt në ditën e Muharremit. Për shembull në ditën e Muharremit thuhet kur ka shkuar Imam Hyseni shehit edhe e përkujtonin Imam Hysenin edhe e marrin zarfin edhe shkuan. Po zarfi nisën diçka tjetër, ka një keramet tjetër. Unë nuk mund të tashmë marr dy zonca pite këtu edhe me marr zarfin edhe më lujt. Pse? Se zarfi ka atë mucizën e vet. Po ja pajtuhesh me këtë që i tha më herët që do më dhënë shehi është mësës i shpirtin, ndërsa hoxha është i trupit? Më do doja që ti replikoja. Jo, s'ka problem. Të kratave, po... Prandaj, tema është harmonia ndërfetare dhe kështë kuptimet. Tema të Ehlul Bejti, familjen e dërgurit, alejhi salatu wasalam, edhe drejtimi Ehlul Sunne vel Gjemaa e veçan. Pra, ne kemi një loj detyrimi edhe besimor që ata ti duan. Nuk mund thejme që shijat duan më shumë Aliun, apo sufit, apo tjeret. I të gjithë është Ehlibit. Po, do të ta... I të gjithë. E kush është Ehlusun e Volgjema, pra ja dhia mesatare, ata mësë miri, pa e te përguar, pa kaluar në besimet të gabuara, e duan edhe kanë në obligim që ta duan familjen e dërgurit a.s. Kurse për disa grupe që janë të sufive, të devijuara, është një ngjarje Imam Malikut, që kanë shkuar të Imam Malikut disa njerëz dhe i ka thonë që pas kanë dalë një xhamat, një grup që ata po hanë buk fillimisht, pastaj për kërcejnë edhe po pretendojnë që po bëjnë adhurime. Edhe ja ka nisur sheshores, sa që pastaj shokët e Imam Malikut kanë thonë që nuk kemi parë Imam Malikun të këtë qeshur dhe njerë më shumë se sa... Ti përdo me thonë që sufizmi lidhët në asketizëm? Se spari ka pyllë, ka thonë, a janë fëmija ta? Ka thonë, jo, jeshe janë dhmojnë, ka thonë, a janë qmendur, ka thonë, jo janë njerëz normal. Edhe aty ka nisë sheshur. Pra, ti përdo me thonë që sufizmi lidhët në asketizëm? Dhe më me lëmë materialin, me përkështu shpirtrurës, apo? Sufizmi i pastër integruat në kuptime që janë kuptime kuranurën, kuptime që shna ka orientuar i dërguri. Pra me lëmë materialin, me përkështu shpirtrurës. Po, por nuk ka nevojt që atë njeri u pa tjetër sufi, ose tjeti i renditur të punaj si pas njëra ndi caktuar. Por nëse punan si pas njëra ndi caktuar, prap ne si... E Lusone Velgjeman nuk e paragjikujmë, nuk e nëzjerim jashtë miletit. Varët pastaj prej besimeve tia, i ka ta mama për jo me parimet fetare islame. Në kisha shtu. Sepse ju të gjithë se ne shpeshere e marim gjykimet, edhe të toleranca që the, varët nga formimi personali njeriut, nuk varët ashtë i kryshtera i muslimane.
Po edhe shpesh edhe të bindet fetare, ne edhe që grupohemi si musliman, po mund duhet që ti mund pajtoj shumë më shumë me një prift, kur e jep ato reflektimet e veta, mendimet e veta, sësa me një musliman që pretendon që është musliman, po ato i ka të gabuara dhe e kondër të abesa. Bek, këtu, a me ndërin që ka harmoni ndër fetare? Apo të pëlqen tema sonte, si ti thau pak më nxehtë. Tema pëlqen fort edhe, por unë besoj ai që është shqiptar i vërtetë edhe ai do me mojtën çdo traditë më respektue, çdo fe, çdo shqiptar sigurisht për shkak se nëse unë nuk respektoj sigur hoxhën ilmien këto, a nuk e respektoj fenë ti në atë, s'kisha shumë respektuar as fenë tënde. Po. E mua më se po. Mendoj po kombi shqiptar tu fillu prej vetes çdo njëri prej nesh e kemi shumë barç absolutisht është një fortifikat e madhe është një kullë e madhe që i ka mbrojt bite vet i ka mësu me jetu bashk edhe këtë harmoni faktikisht e kena trashigu mendoj që Brezi sërqëm, brezi jonë, kena një përgjësi shumë të madhe dhe atëne që kanë jetu para nesh. Se vërtet gushtë e shumë afshtira e kanë jetu bashketesëm. Ne kena x raste ku njerëzit kanë rreziku dhe jetën e vetë për të afërmit e të në shqiptar, edhe pse ju kanë taku besimeve të ndryshme. Mendoj që ajo nuk mund në lënive indiferent në i se kanë qenë periudat gjata, kanë qenë, nuk ka qenë, ne e përjetum, të ashtë brezi mesëm e dim vitet 90-a, 90 vjeqar, na që regulojnë, na që roditi, na ka dezorientu, sa mërdet, i kina marë pak e jërë, që ka do me thonë në këtyne që regulimeve, dhe tu i pas për asynë shtas që këto që rëgullime kanë qenë shumë afat gjatë për parë dhe kanë ditë parë dhe unë e kanë pas filozofien ta kemë për asynë se na s'kem pas shtetë që ka garantu dikuj në siguri ta shtë i përmetu ashto po ka qenë diçka që ka dalë për i njerës e për i vullnetit mirë për i dashnije dhe manë prej asaj që u cekë të më thonë nuk është bytje vetëm toleranca vetë fjalla trekan tolera dushme e dëru dishka për hatër se s'ki ka me hoj se të non shteti po dhe më thonë ka qenë dishka një përgjëtësi ka qenë që është një përgjëtësi e kulume që një shemull i mija që për kulem para gjitha të në papalarve nanave tona pa marë para synsh cilit besim i kanë takue që kanë ditë më nërlon një shemull të mija që shpesherën ashtë ane ose për në neglizhojme më në forma ndryshma individ që i te i kalojnë të fakte vërdet nuk mund t'jen të mirë asë për familjet vete asë nuk mund t'jen në komtarë të mirë asë nuk mund t'i shërbenja po t'i lanë një pun të mirë shto që mendoj që duhet jemi gjithë ma të kujdeshëm edhe jemi krijesat zotit a i ka dashë që t'jetojna dhe sigurisht se këj diversitet, qoftë individual, apo dhe fetar, apo ma djetë, t'i kalujme dhe konceptet e kombit në përgjësi, duhet tjetë një mundësi e mje që t'pasërumi nërë veti. Ba, sigurisht, për të gjithë, distantur. Dhe kjo në fati mirë, jonë që kombion ka ditë gjeneratet e tëra, këtë me dëshmu, dhe sot kur jina me një pozitë shumë matë mirë, në duhet që të përnojnë atë gjithë bashku që vërdet dame që i në bënë këti poplit dëmtime që i në bënë gjitha sverat edhe shoqërora dhe si du mos politike këtë coptim, largim denigrime që i në bënë format nërëshme dhe më thonë dhe i kina përbalu gjitha sot dhe tishtë e pa falqme që të shkojna dhe më thonë ti kërkojme ato mundësit ku do të dami, ku do të dhe më thonë të Elmio apo të Lillet e tjetërit i kërkojnë elementet dalusë se nëse do t'i kërkojnë a këto do t'i gjojnë me të mesleser dhe modrave po t'i kishin këshyrë në gjajshmërit sa i kemi s'kishin për kur për dalushmërit jam shumë i lumëtër që jam shqiptar jam shumë i lumëtër krenar me historinë dhe barëve tanë dhe sigurisht se në mende që duhet jetë një stimulim shtes për gjithë neve që t'i gjojmë gjithë rrugët e për afrimit edhe të pasurimit të ndërsirë.
sjell. Po me dëshirë kishim shkuar në blok 2 të marketingut dhe kishim kthim pjesën e fundit e kemi edhe një temë shumë interesante shkurtimisht me prek për pjesën e fundit. Marketing kthehemi pas pak. Jemi kthyer në blokun e dytë të marketingut bashkë me mysafirët e nderuar që na kanë dhënë më pjesëmarrje sonte. Dhe ishta një pyetje për zonjën Iqbale me që jemi në minutat e fundit të emisionit. A pajtoni me projekt ligjin e fertilizimit të asistuar? Pra do më thonë, për ata që se kuptojnë, kush s'ka burë, do më thonë realisht që nuk do në më mardu, me shku me bon një fëmijë me donator. Une nuk e di që është projekt ligjë, po është një deklarat e zonjës Saranda Bogojevci. Unë kam shumë respekt dhe meritat e saja nuk duhet të zbehen. Kënë pak rasushme, absolutisht. Po nuk duhet zbehen as pak sa i përket asaj vujtjeve dhe sakrificave që ka dhënë familja e saj. Unë kam shumë respekt. Por kjo mënyrë e krijimit të një familje pa bab, pa prindër bab. A e lejon feja muslimane? Jo që lejon, po jo veç fejt që nuk e lejon. Po asë nuk është asë pak e natyres, sepse ne nuk kemi asë sy, asë mendje, e kemi të mangët për ta kuptu një sistem të krijimit të natyres, sepse nëse hymë në ndërhymë në ligjet e natyres, atëherë ne vetëm kemi kriju probleme, sepse fëmia i cili nuk e njef babajnë e vetë, tek ne është i paligjshëm, është i jashtëligjshëm. Sipas fesë muslimane. Un po flas edhe si psikologe edhe sipas fesë muslimane dihet, pastaj shumë të drejta i mirren atij fëmijut nga aspekti i trashëgimisë. Gjithashtu edhe është një mangësi psikologjike e madhe të fëmiu i cili nuk e njef baban e vet, nuk e njef baban e vet, e lërëmo që e njef baban e vet, i përzihet në atë genetikën e tyre, sepse pastaj nëse nuk e njef baban si donator i etjera, atëherë mundet me pas edhe inceste familjare. E kur ka incest familjare, ka mutacion të genetikës edhe krijon smundje psiqike. Populli jonë shqiptar, jemi një popull shumë i vogël, edhe na kishim pas dëshirë me ruajt gjenezën tonë shqiptare, edhe kjo është një absurditet, kjo është vetëm një deklarat. Kurse si nuk pajtohemi, po nuk pyetemi, po edhe si në Amerikë për shembull, 1951-s ka qenë LGBT, homoseksualizmi. Po mëstim që më histori. Edhe kjo është pjesë e asaj, se po. Fëmijo, prandaj adaptimi i fëmis, ka qenë disorder, social disorder, ka qenë çrregullim social, po me kalimin e kohës, duke paraqit keqen si të mirë, të keqen të mirën si të keqe, sot në parlamentin Amerikës është ligji që duhet mundësh mu martu. Por nuk është problem, ata mund të avojnë, por na si klerik, na si besimtar, sa jemi në gjendje, na për me mbrojt shoqërin ton nga një po e tha marë, dhe e bërë për sëripi. Dhe një kërë, shpërtimisht? Po, kërëmi të pyta konkrete, për të lezime. Po, i asistuar. I asistuar, nuk mund të mirë si tërsi e njëjtë. Se kemi fertilizimin asistuar homogen, edhe kemi ato heterogen. Absolutisht. Homogen është kur shfaqet pengesa një lindjes natyrshme me marrëdhënie seksuale të çiftit. Dhe bëhet një intervenim, por dihet, domethënë me IFV, po me in vitro. Po, dihet kuptohet se janë prindë të njëjtë. Po. Dhe vetëm bota e ndimesa, edhe vjen deri tek lindja dhe heterogen ajo që ka aludu, është aludu dhe po aludu, thuhet, domethënë një merret një spermë pa njohën dhe fertilizohet femra që dihet. Domethënë janë atëre pasojat që vijnë që ofrojnë. A lejon feja krishtere këto domethënë? Heterogenin jo, lejon na nuk jena po lec ashtu, po mendoj se janë pasoja të rana për arsye se preken atëre dhe drejtat e njerëzit. Sa i njeri që do të vjen njetë, si do të ndjej vetën, do të ndjej niteti ti.
kushum baba em, dhe të është rëziku i stigmatizimit, është, kjo në ashtu është e dorës dytë, po vetëve ty është e drejtë ati individit, kur vjen jetë që më ju imponu jeta nga dora njeriut, me gjithse nuk mund nuk kriot nga njeriut, se njerët, dhe më thonë, elementet përkace, të burrit dhe të gruas, dhe batë një ndimese, materia mirët, është e njëjtë e natyrshme, po fakti që lini krijesë re, ai do të shtrohet pyetja, ajo më njëri normal, ajo më njëri si gjithë të tjerë. Po, sigurisht. Edhe është një drejtë dena me ditë për babë dhe nonë. Edhe duhet ta kuptojmë se fëmijë nuk është pronë e prindit. Për gjysh e gjysh. Nuk është nana pronë, nani pse e ban, ajo e kryen një shërbim, por nuk është pronë e fëmijës. Fëmijë, domethënë, është një qendje që i ka drejtat e veta, është një qendje njerëzore, është i pamvarën, ajo e merr një shërbim prej prindve, mirë po nuk është pronë askujt. Edhe në kuadër kësaj, mendoj që duhet edhe ligjet civile të kenë parasysh dhe mos të hin hak të shkelen drejtat aty në individve që në këtë rast dukshëm mund të jenë të rrezikuara. Rrezikuara të jetë edhe vetë nëna. Po, zënia e kolla e ka hapësirën hoxham. Mënyrë kategorike është e ndaluara. Po. Por njeriu i ardhur në jetë në shtrohet përgjithësive si të gjithë njerëzit e tjerë ai që. Po shpjegoj pak. Si mënyrë kategorike i ndaluar. Domthonë a është a janë të dyja, domthonë edhe nëse një çift çish tha prifti më herët. Aja nuk diskutohet që është që lejot. Ne po flasim për atë që po, ti nise ta po, shtroje si çështë. Fertilizimi asistuar. Bazuar mbi bazën një deklaratë. Po, aja është e ndaluar. E ndaluar. Por njeriu i ardhur në jetë në shtrohet përgjithsisë njëjtë si po. Si tjerët, nuk do të paraqitet, aja është ndoshta një çështje për cilën nuk pyete. Po. Kurse kjo është e ndaluar. E ndaluar bile është edhe me rrezikshmëri. Vetë shtrimi asaj çështje fetarisht merret si një shenjë ju e për shqetësim do të ku ka shkuar njerëzimi. Bën kishet me uxhës se ta marr nuk pyet, tash diku kishë mirë për skenarist. Lek ka thon tre dietuar folën dhe s'kam çka foli unë. Unë kthena diçka tjetër, ka mundsi të fol. Po. Unë më sporti bëj një apel për të gjithë sufit. Shka në Kosovë, i djesë po. Unë me se arru, falë pas me arru si temë. Realisht është qiu i parë në Kosovë, për edhe jashtë venit që po maran e gjami. Kje meritan do atë dhe nuk po maran të e që po maran gjami. Apo, a është këto? E vërteto. Po. E bëj një apel të gjithë poplit kosovar, diaspor në Evropë, me na bashkan gjitë, sa ka i mundësi për këtë mujtë si vjen bëkuar Ramazanit. Të e një nëni jo? Po. Po agjirojmë, Allah. Po fjalla Sufije e praktikon edhe sunetin, Allah. A ishe edhe një këthe e mrapa të fjalla, po këthe në se më zonë, tash pi fjallës e fjallë. A ishe si ka hinë, se kanë thonë e tarikat, se fjalla tarik është në rrugën e drejtë, fjalla shëriat është ligjë. A i kush ka hinë në rrugën e drejtë, tarik, a ishe nuk e praktikon namazin, nuk të praktikon në Ramazanin, edhe nuk e praktikon temelin e ehli sunetit, a i nuk ka... Nuk është që? Jo nuk është që, po nuk lidhët në... Po është që, a i që si praktikon? A i shë mundët më konë, shë mundët më konë, mundët edhe prysët më konë, edhe hoqë më konë, se i jemni nuk të bën njëri, po temeli i fesë... Po besimtari drejt nuk është? Ja. Jo. Jemi, këthemi tek gjamia. Kthejmë të gjamia, po mos dali për tjesë, nëse po. Unë i lash këta i dërova shumë dhe kom që i vetë më ngu. E bëj apel të gjithë vlaznive, me në ndimu për këtë gjami. Gjamia marohet në Gjermani. Kështu se e kom dashë maru në gjami për thmi, për pleçtetar. Se jo teqe po gjami? Po dhe teqe po teqe marohet me dërvishet. Po dhe teqe nuk ka kurse në dubi për gjamis. Si gjamia, si teqe, është shpi e Zotit. Ha. Aty ku falemderohet Zoti është shtëpi e Zotit. Ha. Po kështu xhamin jëm ka e maroj jo për veti, për popull, për fëmijët e tan, për pleqtë e tan. Kem nevoj për gjuhën, kem nevoj për gjuhën arabe, kem nevoj për gjuhën shqype, kem nevoj për gjuhën nonat si na kanë dhonë, kem nevoj për një avdes, kem nevoj për një surët Kuranit, kem nevoj mi recitu thmin e tanë. E për të syrën gjami praktikohet
temeli i sunetit. Kurse edhe në te që praktikohet, se edhe te që i ka shëriat, tarikat, hakikat, marifet. Po. Ligj, rrugën drejt, mukun i pasër në zemër, dhe ma, marifet që shë deklaron fenë edhe që shë punon fenë. Dhe më dhonë, njona pa tjetër nuk banë. Po. Kështu si une bëj apel të gjithë vëllaznive, më në bashkan gjithë, për hirtë Allahut. Edhe i bëj stafit tem shumë selam, Ibrahim Hajrizaj, Haki Krasniqit, Is Shales, dhe të gjithë ata shka janë në Gjermani. Bravo, da të vitë, sëmërështë. Bek, qka për fundë që vishë po kesh? Po të me kundërshu të shka zonin një bolla, qka për fundë? Zonin një bolla, edhe këto këtu me bërë një pytje. Tha kënë kondra, në vesh një pytje, për shemë, unë të këmë ndëgju me një interviu, adem, i ke dhonë për pasi burët të anë me modë dhe në gru tjetër, për arsye të fëmijëve, a është e vërtet? Jo për parësi. Po, do me dhona kjeve i ue? Po, e kom po. Leju burin tim, po s'është martu. Dhe që kom donë si ofert, po s'kan pranua. Nga gjithë dy, po s'ka desht, ajme martu. Ato zonjat, okay. Zonjat s'kan desht, sepse janë shqiptare, janë muslimane, po nuk janë besimtare të mlaja. Ose pse se dalon janë, pse le janë feja muslimane atëherë, mi dhonë për parësi një burin, mi morë dy gro, po? Për arsye pas ka fëmijë, e kënë ati pe kundërshtar. Fuqishëm, ose të mos hoxë, si tha, tha, kjo është, unë e kundërshtoj, tha, fuqishëm, është ndaluar. Për shka, atëherë, pje, për pasi ti, feja islame, pjellon, ka dikona mi posë dy gra, në qovë se me gru në porë, një martue, oficial, edhe nuk i fëmi, dhe me thonë, ti pje, për pasi, edhe një gru tjetë me punë shpem, për me posë një, që ta për më ndajone, shka është atëherë dalimi, me se në ti për i ke ma shumë gjëna, a me këto, a me këto? Shpresoj që na jep hapësirën moderatore që ta sharojmë këtë sipas pikpamjes në islame si qëndran. E para aja që është ndaluar rrepsisht, do të që një jetë këtë mardhonje jashtë martësore, është më pak do të duke kesh përdurë fejnë, duke shkuar kontrata, si që patëm rastën që të lezuhen. E para, misioni islam ka qenë kufizues. Do të para dërguar i tali, sratu e selam, arabet janë martuar me gra pa kufizim. Do të ka qenë absolutisht e lejuar. Kanë mundur të t'i kenë pasur 20-30, kurse Korani e ka kufizuar në 4, edhe ajeti cili e lejon është ajet që flet me një kontekst do të thotë që njerëzve do të thotë grave, vajzave të mos u bëhet zullum, edhe e ka leju që njeriu të ketë drejt të martohet me gruan e dytë. Mirë pa, aty shkruan nëse frigoheni që nuk do të jeni të drejtë, atëherë vetëm me një. Po. Vitin e kaluar, miftenia e Jordanis e ka bërë regull edhe e ka bërë të pranueshme që në rras se gruja dëshiron që t'ja kurzoj burrit, që të mos martohet mbi të, ja kurzon edhe ai pastaj do ta përmbajat, do t'i përmbajat atë kushti. Te ne në traditën tonë, sepse te ne ka keq kuptime, te ne megjithse gruja apo vajza para se të martohet nuk e vendos si kusht. Tradita jo në nënkupton që ne me atë me cilën martuhemi do ta kemi vetëm atë për grua. Do të ai kusht është i nënkuptuar. Do të ne nuk kemi drejt martohemi me dytën apo nëse martuhemi se Elisa është në panem, atë ne kemi thyer premtimin me gruan e parë. Ani pse ne nuk e shënojmë sikur sepse te ne dihet që tradita lezohet si pas nesh, ne martohet me vetëm një grua. Po, të mos të duhet që ne i nëziti njëzë që partohet me... Nuk pajtohet, plëtsisht. Po, të këtë shpajtohet në anë zëmën gjithë, jemi minuta të fundit, unë kësha falen të shumë që kini gjithë kuën dhe apsinë, ju kësha falen të shumë që kini gjithë kuën dhe apsinë, falen të shumë që ishit sante, shumë falen të shumë. Për fund, Lil, qka është këtë qaupe se nuk e thohet? Po, dhe njëherë, i falemderoj stafin tonë shumë. Kjo qabi është tash 25 nuk të mbarë komarë, 2020 ditën për qabës edhe të kompuru lorat. Falemdje, për emision, ha? December, po nuk u konë mundësia. Falemdje, shumë, qabi ja për emisionin të unë, ha? Po, qabi është për emisionin. Falemdje, shumë. Falemdje, qeshit sante, Lili Sheu, Iqbalë Uduti, Don Mikel Supi,
Hoxha ju ndërru Milmir Xhepi dhe Bekazifi. Faleminderit publikut. Keni mesazh, po ja. Natën e mirë, pa çështë personale, shumë janë tjera, sigurisht.